Dhe tani mish do të flasim për një tjetër temë shumë ndërcore në fakt kemi edhe sot, por që në përmjet kësaj teme ne do të shënojmë një jubile shumë të rëndësishëm të laparoskopisë në Kosovë. Gjithë e dim që laparoskopia është një teknikë kirurgjikale mini invazive që realizohet me anë të incizioneve të vogla në abdomen, përmes të cilave vendosen instrumentet e caktuara që mundsojnë vizualizimin e organeve si dhe realizimin e operacioneve të caktuara. Një operacion i tillë për herë të parë në Kosovë është bërë në vitin 1999 nga profesor doktor Faris Alhadi, i cili në fakt edhe kishte bërë, si themi, një hap të parë të kirurgjisë kosovare në këtë drejtim. Për të folur për këtë përvjetor, këtë jubileum, do thoja, të një të arriture të qendrës spitalore të Kosovës dhe të QHUK-s në përgjithësi, unë kam derin dhe knasin që me ne në studio të kemi njërin prej kirurgve më të njohur të kësaj fushe, një njeri që ka bërë shumë operacione, më shumë se 4.000 doktor, apo jo? Po. Është doktor Sali Krasniqi, kirurg i cili do të na flasë për sukseset që kanë pasur në këtë fushë, për sfidat me cilat janë ballafaquar, por në të njëjtën kohë për të ardhmën e kësaj fushe të mjekësisë në vendin tonë. Doktor, e thash që për herë të parë, një operacion i till është bërë në vitin 1999, më saktësisht me 12 nëntor të këtij viti. Ka qenë diçka e re në Kosovë, pas Tiranës, Shkupit dhe vendeve tjera të Evropës, erdhi edhe tek ne. Po, nesër bën 20 vite, gjithsesi 2 dekada, kur për herë të parë filluam me kirurgji laparoskopike, të cilën ka financuar dhe na ka aftësuar profesor Faris Alhadi nga Arabia Saudite, i cili ishte në Kosovë për ndihmë pas luftës. Dhe rastësisht kemi shkuar me kërkuar do ndihmë diçka tjetër për spital. Tha, a dëni mi a blirë një laparoskop? Drejtën me thonë, nuk e kumë ditë asë kështë. Tham, që ka të nga bini të mirësarën, dhe tha, unë jam kirurg, atërë edhe ma mirë që ishte për neve, dhe tha, do të ablej, në korrik kanë ndodhë kjo punë, në ndërë veç kemi startu me laparoskopi, në fillim në kushte pak ma të fështira, përshka këse vetëm donin me fillua, ma vojnë ka riparua atë pjesë të kirurgjis, dhe prej 12/9/99 me sot kemi dikun mbi 8.000 operacionet të cilat janë realizuar në qendrën laparoskopike në Prishtinë. Të kujtohet operacioni i parë që ke bërë me këtë mjet, doktor? Operacioni i parë më kujtohet, është i paharrueshëm drejtën e thonë, se për herë parë edhe pasha kemi hyrë me profesor Faris Alhadin dhe me doktor Ymer Aliun. Dhe në operacionin e dytë pastaj kanë hyrë dy kolegë tjerë, profesor Mehmet Magjuni dhe profesor Dali Plimani. Dhe kështu ne të katërtit kemi qenë të caktuar për mua aftësuar të parët nga QKU-ja për laparoskopi. Kështu kemi vazhduar 6 muaj ditë deri në maj, në qershor në 2000-ën. Dhe në qëshërë, neve na i kanë dhënë diplomat për me fillu me vazhdua si të pambarur. Ndërkohë janë aftësua edhe një 13 kolegë të tjerë, të cilët kanë punua edhe me një profesor Sali Albishri, i cili ka ardhë dhe i ka ushtrua edhe këta kolegë. Dhe ndërkohë, ne i kemi ushtru kolegë tjerë të Kosovës, dheri tanë janë bi 100 kirurgë në Kosovë, të cilët e aplikojnë kirurgjinë laparoskopike. Përmende një numër këgja, një shifur këgja të madhe, mbi 8.000 operacionet të tila janë kryrë në QKUK? Janë kryrë, kryrësisht këtë janë të kirurgjisë, gjithësisht heqës e ilësës, me laparoskopi, me të parën kemi filluhu këta. Mirë po, tani është zhvillua, ka jetë me hapa atë shpejt kirurgjia laparoskopike, sa që sot po të thuiset gjitha operacionet mrena barku të kryen në antër laparoskopisë. Dhe që është diçka vërtet e madhe dhe shumë e rëndësishme për njerin, duke qenë se operacionet të këtila mundësojnë përmisim të shpejt të pacientit edhe ka shumë pak komplikime. Është shumë e mirë për pacientin, për kirurgun din me qenë mjaftë e rëndë, din me zgjatë operacionet e tila. Mirë për pacientin është e mirë, se shumë të në rasteve me një loj operacionet e tila, nëse kryet heqja isës, apo kolecistektomia laparoskopike, mundën mrena ditës me shku në shtëpi,
dhe në shumë vende quhet edhe kirurgjia ditore, për shkak se mbrana ditës kryet, mëngjes kryet, mbrëmje pacienti mundet me shkuar në shtëpi. E pse për kirurgët është më e vështirë? Po është një teknikë e re, drejtëveton edhe me punuar me laparoskopi, është sukurse në automjet migra në mbrapa kerrit, me këshirën në retrovizor dhe me shkuar. Kur të hynë me instrumente mbrana në abdomen, nuk është orientimi, nuk është i njëjtë sukurse me kirurgji të hapur. I ka dhe mangësi se nuk kje qasje me prek me gishtri. Mbrana duhet me instrumente kështu që ndeshmerin, duhet përmes instrumentet me ndije në largësi. Ka qenë e vështirë, doktor, po të ndërprej, për duhet pa tjetër. Ka qenë e vështirë për ty të kalosh nga diçka që e ke ndjerë me duar tua, e ke pa të kalosh në diçka që je i varur nga një ekran? Ju thash në fillim, unë nuk e kom ditë asë qka. Kom ledzu për laparoskopis, po se kom ditë qka është, se si bëhet kjo intervenim. Kjo është operacion i ri, për herët kanë fillu tendencat herët. Për herë të parë është bërë me 1985 në Gjermani nga Erik Mühe, një Gjerman, kirurg. Kure ka bëhë këtë Gjermani, kolegët edhe ka prezentuar në një konferencë, kolegët e kanë qujtë si të marë këtë kirurgun, se është e pa mundër me kryo një operacion të tilë, dhe i ka thonë këshurë nëse është mirë kjo, se së mundet mu kryo një operacion të tilë. Mirë po, se se ka pas të incizum, video incizim, për me dokumentu, dishka duhet me pas argumente. Mirë po, një francez tjetër, Philippe Mouret, e kanë vjedhë për mes tjetër kujna, e kanë vjedhë këto se si e ka bo këj, dhe ata e kanë bojnë gjizimin, dhe 2 vite ma vonë, në 87-ën, dhe tashtë merët si autor, Philippe Mouret, e jo Erik Mühe, në realitet tashtë Erik Mühe. Pra, dhe tëtë nuk kanë pas besim edhe në atë kupë, edhe në kirurgji të na, o kone pa mundër dhe shka me besuat që është me okry edhe bëjsh apytje që është mundet me dalje sa një vrim një centimetr, ndërsa në ekran shifet se rritën dhe në 16 herë rritët fotografia, si mundet një organi t'il me dalë jashtë, kur vrima shumë e vogër. Mirë po ishën të mundës me krejtë edhe i kemi realizu për fatë mirë, kemi pas edhe sukses edhe kemi rezultate në nivel që këvë kësë nuk po flasë në nivel temin, se i kam dikona për 4.000 operacione. Mirë po, i këmë analizuën edhe në doktoratur, kemi rezultate matë mira se gjithë do këtë në botë. Madje, keni kryer edhe operacionet të cilat cilësohen unike në botë, me laparoskopin të në Kosovë? I këmë kryer një ka qenë e cila është unike, zbashku me kirurg të Rakal, përshkak se kemi gjithë një spirale, një pacientës e cila nuk e ka ditë se që ka ndodhë me ta, mirë po në gjatë analizave imazherike është pa se kemi të bëjmë me një trup të huj në mëlqi. Dhe kur kemi hi për me hi kolecistën, e kemi pa se gjindet edhe spiralja. Për fatë mire, për para gjitha operacionet i në kanë të incizume, tash of prish video, dhe kemi incizu operacionin, në atë moment ja këmë hjek edhe jilësën edhe këtë spiralën trupin e huj, të cilën pacientja nuk e ka ditë. Ashtë rast unikat se gjindet bi kërthiz, për ndryshe janë në botë të registrume në literaturë që ja këmë hasë, janë edhe 164 raste, pa ato gjinden nën kërthiz, dhe të afer mitrës, kur kanë dash me vendosë e kanë preferu mitrën, dërsa rasti i vetëm apo unikat është këtë i cilë gjindet në mëlqi, është në pjesën e nalt, matë naltën në afer krahënorit, dhe të është pa mundër një familjurë se si ka kaluë. Ne edhim se si ka kaluë, se kur e kanë vendosë, e kanë preferu mitrën dhe duke me nduar se nuk po hasë dikun spiralja me lanë endë fundu si mitrës, kanë shkuat deri të diafragma, në diafragma e kanë lanë se që tu të ka vendi në realitet o dashtë me lanë tjetër kunë. Mirë po ndodhë që në edhe rastë të tjua. Ka edhe operacionet tjera të veçanta që ju i kujtoni? I kujtoj, kam disa rastet e tila, se ju thash këm përnu nëmër të madhë, edhe plus këm asistu edhe me kolegë tjerë, kështu që nëmëri është edhe maj madhë. Kam një rast një djallë të ri, cile ishte plagosën në vitin 2004, të mësë gabofsha, dhe e përun prej Gjilanit, kishte një predhë, apo plumë në popullë, kështu që thotë, cila kishte hinë në pjesën e mbrapme të shpines, mirë po i kishtë mitë në kafazën e krahënorit afer majës e zemrës. Dhe në incizimet me CT e rëngjene tjera,
bile disa mi kanë përshku se mës po gjinet edhe në abdomen apo në bark, aja se në pamje imazherike o shifke si me kanë edhe në abdomen. Edhe kemi hy me kolegë nga kirurgia torakale me shqiptar dhe macin e Lvis Ahmetin, Arsim Latifin e disa, dhe për fatë mirë të ajë pacient cili ka zhatë 20 minuta e kam operacionin në incizum krejt, me dy vrimat të ajë rast këm hy, dhe kur këm hy me kamere, këm pas e kemi gjak në kafazën e krahnorit, e kemi ba pastrimin apo lavajën e krahnorit, dhe pas disa minuta e këmë gjithë edhe predhen të cilin kemi hjek. Dhe pacienti mas dy dite ka shku në shtëpi për kirurgjisë të rakale, me gjithë se rastet e tila mundet më lëshue edhe të nesërët në mirë, po ishte i herë e parë edhe për me për cilë rastin, për ndryshë rastet e tila mundet më shku edhe të nesërët në shtëpi. Të kuptaj. Doktor, në përmende një gjë që do duaj të diskutonim dhe të flisnim më shumë për të. Dikur i incizonit, por sot nuk mund të incizonit këto operacione për shkak të dëmtimit që ka kamera. Të lutem më thuaj, cilat janë kushtet? Jo, është kamera, po është më pyetje një video rekorder me incizu. Të kuptaj, cilat janë kushtet në cilat po funksionon sot laparoskopia? Ka probleme, sfida me cilat po bëllë vaqonit? Ka sfida, një kohë kemi pas, drejtën me thonë, nuk kemi pas material me aftu shumë, i kemi shti shpesher pacientat me ble në disa pjesë për me kryu intervenimin. Tash, ato pjesë janë, tash më ngujnë disa barna, jo vesh për laparoskopi, për në përgjësi, për në QKUK, për ndryshë jemi duke funksionuar, tash kohën e fundit kanë ble edhe laparoskopa të ri, për kirurgji abdominale, për kirurgji torakale dhe urologji dhe kirurgji të fëmijëve, të cilët pritën mu aftësue gjithësisht me startue, pas një kohë, u ju këmë thonë aty një kolegëve, merëne, fillani, do të vindë një kohë për me, ose me ju ushtru, ose me trajnua ato ekipe, nëse kini problem, nëse s'kini mëni me vazhdu. Në kirurgji të fëmijëve kanë fillu, i kanë balë një 2-3 operacione, në urologji endes kanë fillu, me gjithëse edhe nesër kam një rast urologjik të një pacient ku janë dy cista në veshk, gjithësish në dy veshkat nga një cist, njëna është 17 me 12 cm dhe njëna është 10 me 10 cm, kështu që mundën më kryu me onë të laparoskopisë dhe besoj që të dyja dhe të kryu me gjatë një intervenimi, kështu që pacientin për pacientin është një lehtësim, më kryu dy intervenime dhe mërëna ditës gjithësisht ose të nesërën me shku në shtëpi. Të kuptaj. Këto janë operacione që latë kryen edhe për mes barkut, po kryen edhe nga ona e jashtme, gjithësisht ka ona pasme e barkut. Disa mundër më kryu në atë mënyrë, disa tjera, më varësisht ku nga lokalizimi dhe dhejt ashtë këmë kryu dikun 24 operacionet të tila me cista në veshkë. Të kuptaj. Doktor, trajtimi imazhit me informatik, qoftë si realitet virtual ose robotik, mund t'i cilësojmë si sfidat e ardhshme të zhvillimit laparoskopi? Një indus mishra shkruan e ka edhe shkollën për trajnim të laparoskopisë, se ndodhë pas 20 viteve, thotë ndodhë që do të kemi aparaturë të tila, instrumentet të tila, robotike, të cilat ndodhë që të pacienti me vendosë një instrument dëvogl, i cilit do të kryin një intervenim bukur të madhë, edhe prej distance, sukur me robot që kryin operacionet prej një vend një vend tjetër, ndodhë që në tarmen e afrët të pritëm me pas edhe intervenimet të tila. Mi hek edhe këtë metodën me laparoskopi, ose për mes gojës me hinë lukët, me shpu lukëtin, me kryu intervenimi. Kështu që pritën me ba një bëm të madhë në shëndetësi në ecet të tilë që janë të ba zbulimet të tila, ka mundësi me ndodhë. A kemi një staf të përgatitur për bërë ndryshime, ka është më dha? Sepse nëse keni bërë ndryshime në ato që thetë që s'ke parë kur një aparat të tilë, unë them që edhe me këtë rritëm do të mund të adaptohesh. Ju thash janë bi 100 kirurgë të cilët përnojnë sot me laparoskopi, kanë një hori se si hyët, u thash na kemi fillu për zeros, nërë zero, dikun kemi qenë, dhe kemi arrit me arderin këtë stadë. Këta të rritë u besoj që kanë mundësi edhe kanë tashtë ka jetë po thëmë teknika mundën me pa, se shumë operacione i këmë kryu ndoshta për herë të parë vesh duke i pa në video incizime, nuk këmë pas qasje, duke i pa dikon tjetër që ka punu e këmë hyu edhe këmë kryu.
Po ashtu edhe operacionet e tila, besoj që do të kryen sigur edhe me robotë. Me robotë ku pa nuk është diçka problem i madh. Rrin kirurgun në një vend tjetër, në një dhomë tjetër kryet operacioni, edhe ajo është e ngjashme me laparoskopin, por aty nuk e ke instrumentin në dorë vetë, por janë e dirigjon robotin. Të kuptoj. Kemi pasur muzi edhe ne në televizion e emisionit të bazditës, kemi kronika tjera nga vendet e botës që po bën gjëra operacionet të kësaj natyre. Këtu në mungën, më faledun, për fatkeq, jemi duke bo ende kirurgjin klasike gjithësht në tapër. Unë kërkese imi ashtë edhe për kirurgë të ri, edhe të tjertë, mës me bo shumë përshkak të dëmtimit të pacientam në atë kuptimin kur ka mundësi një metodë e re, gjithësht metodë në me letë për pacientin dhe mu aplikua në vend të asajna. Kam raste që i kanë kryo me operacion me tapër, disa operacionet tjera, kur kanë nevoj për laparoskopi, kur hi kanë problem për shkak të nxitjeve të cilat ndodhen në barkë. Mas do intervenimi duke i prek organet, atë din me shku mund nxitë në nëvjeti. Këtu në një pjesë videos që e kom dërzua, e kam një pacient që e kom e përru një ileus. Ileus është pështjelimi zërve në popull që quat. Mas heqës zërës qërë, taj pacient një djalliri, mas tre mujve, o ardhë dhe i të gjendja e ileusit apo pështjelimi zërëve, shka ka qenë që është kryo me kirurgji të hapër dhe ishte e mështjelën në zëra, nuk mund të me kalu për mbajtja, kështu që i kumë hy me antë laparoskopis për fatë mirë të këtë djallë dhe është dashtë me prej qatë nëgjitje, e cila dikun apër 1 cm si nëgjitje, lirimi jasaj nëgjitje pacienti ka shpëtuë. Po mësë të shmihim me laparoskopi që kom qëlluar asisht, a ideali është dashtë më qelë krejt abdomeni prej së nalë dhe i poshtë mërë me kryet që atë intervenim. Kështu që baj apel edhe të kolegët me marë pak guximin edhe përvojen ose më trajnua qoftë të ne, qoftë dikun tjetër, po mësë me hymë me intervenimet të tila me kirurgji të hapër kur ka mëtësi me kirurgji laparoskopike. Bota po ecë, po përnën operacione, ju thasht edhe me robot, na endë me kirurgji klasike. Dhe edhe pacientve, se pacientit të tojnë ka herë, po pacientit po dërme të hapërë. Më varë të që interpreton të, nuk banë se tjetë, dojë tojnë guri tjetë kështu. Kirurgjia laparoskopike është 100% identike me ato të hapërë. Qëka bëhat me të hapërë, bëhat me këta. Ves këtu nuk hynë gjishtërin mrena në abdomen, këtu hynë instrumentet, cëllat janë me në diameter shumë, 2,5 mm, tani ka për fëmija edhe me 3 mm, ka edhe për të rritën me 3 mm, kur zdojnë me metë kur farshajnë në pjesën në abdomen pacienti, dhe kryet intervenimi i tjilë. Dok, po na ikin minutat e di që kemi shumë për me folë, por s'po du, me lonë të pa e përmendë edhe këtë libër që e keni bëtu këmë për parë. Kjo është libër e parë në gjuhën Shqipe, për ndryshë ka në gjuhë tjera mjaftë që kanë shkru, këta kemi shkru me një profesor Arben Beqirin nga Tirana, është kirurgu dhe laparoskopisti maj mirë në trojët shqiptare, shlirë mundë, me thamë, këmë qenë, këmë asistua të këj profesor në Tiranë, ka kryu dikon në rrëth 7.000 operacione, tani këj ka jetë për para nesh, kryu në dhe operacione me laparoskopi edhe në zërë të trash, kështu që e përgëzaj, për ndryshë është, po thamë, njërë ndërkirurg matë mirë në trojët shqiptare, ndështë edhe në rajon për intervenime me laparoskopi. Kështu që e kemi ba një liber me pas një bazament studentat edhe kirurg të ri për me pas e qëka është kirurgjia laparoskopike cila dalën për kirurgjisë e hapër. Doktor, falimderit shumë që ke pas kohë, që ke gjithë sot kohë me arë në takimin tonë pas ditës, e po të falimderoj edhe në emër pacientve dhe qikuesve të shumë për punën e madhe që ke bërë gjithë të vitë. Falimderit, sot dhe këmë kryo edhe një operacion, një pacient qëli ishna ka hora 2 sërish vizitova, ishte në gjendje shumë të mirë dhe i këmë thonë që nesër në mëngjes lëshej, më s'ki gale. Faleminderit shumë, doktor. Vërtet të qmojmë për punën që ke bërë dhe gjithë këta angazhim që vazhdo të keshe dhe sot në përparimin e kësaj fushë. Faleminderit shumë. Unë priti kolegët e mi me vazhdua, se unë edhe s'kam edhe një vjetë e gjysë, kam ndalë në pension, po kolegë... Nuk do të thotë që duhet me udërzu si dirë shpension. Jo, dëshirej, ata me insistua me jetë ma përpara se na.
Na kemi mrit deri këtu për 20 vite. Ata tash më mëna 5 vite, 10 vite do të shtruar tash ata. Kan malet se kan një ori, bazament kan, po duhet më punuar. Duhet më pas vullnet për këtë punë, durim bukur na se për dallim pe kirurgji sa për këtu është durimi shumë më i madh. Të kuptoj. Shumë faleminderit edhe një herë. Ju faleminderit edhe juve. Të lutem.